Youtuberat që i kanë për 100.000. E, jo, kemi më thonë dhe shoutout për videon e sotshme është prej Drenit. Faleminderit shumë në komand që ke gjetë kohën dhe mundësinë me komentu i parë. Allah i shpërbleft. Edhe faleminderit kemi për supportin. I love you all. Shihni në këtë video, so një super challenge shumë e forta. Pa diskutim që është shumë i fortë. Shihni në video. E, u kujnë shumë më se vini Hamza Maps TV. Unë jam Hamza. Unë jam Gajsi. Sot jeni këtu me një challenge të radhës. Sot jeni këtu me një challenge të radhës. Nështë e keni po prej thumbnailit edhe prej titullit se çka kjo challenge. Kena me lujt 5 second challenge. Hamza versus Uwais, ku do më thonë e kena kurdis timerin këtu për 5 sekunda, nëse më mirë po, shifët shumë mirë. Për 5 sekunda e kena kurdis timerin, edhe unë e kam me thonë për shembull thuj tre shtete me filan shkronjën, ose tre lojtar Barcelonës, ose Real Madridit, ose ku pe di unë naj sen, edhe shloj timerin mrena 5 sekundave, Uwezi do të me thonë 3. Nëse i thot, merr pik, nëse si thot, s'merr pik, ta na ndro. Uwezi shlon timerin, më ban challenge-in mu, unë do në më përgjigj, pa në fitu pik. Unë i parë. Unë i parë. Bere, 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 bere. Shing, shang, shung, apo një. Dhe në tre. Shing, shang, shung. Shing, shang, shung. Shing, shang, shung. Shing, shang, shung. Tre, tre, bere. Ibe, ibe, ibe. Knockout. Po, knockout direkt, knockdown, tiriririn. Prit me nëna. Inshallah më me thonë Një shkronjë. fitre sejne, dhe një fitre sejnde me shkronjën K. Karike, karikatur, kuzhinë. Nale. Karikatur! Nale, po nale. Karikatur! Ai që? Shumë. Skeleto karikatur. E, karikatur këtu, të të. Haj, bra. Ha? Për sa ke? Di. Që di? Dy meti këto. Po, tre, për 3 sekunde. E, po ti dush me nalë më herët edhe me kallëzu. A, mora pi, po, 1-0. A, kur ta thuj që dhe ti, të në bëhu 1-0. Hajde, fut. Jo, unë e kum qëllu, 1-0. Ajde, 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 ajde. Shka me tha, more, sa ram të këka. E sa ram të këka. E. Këtu s'ki shkron. Këtu s'ki shkron, veç tre lesh me thanë. Hajde. Thuj tre perime. Ananasi, dolma. Okej, Lola, let's go! Ananasi perim, vazhdojna! E shkrim ishin perime. Perime, kastraveca. Ah, Pem janë e di, e di. bostan këto. Pa shkruan, janë të dhe shumë të lehtë edhe e hupe. Ai, të më koncentru. Është fakt të maj do kështu më kthej koncentrona ma mirë. Hajde be? Një fi tre shtete me shkronjën A. Amerika, Australia edhe Anglia. Na, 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 oh, wait, zani mi! Kafi. Tre, për 3 sekonda. Sot u ditë me nol, be! Hajde. A dhe ato me shkronja do mi Deri dhënë? në tejt, apo? Ja, 2-0. Deri në tejt. Jo. Shumë shpejt, do, deri në Deri tejt. Pre, thuj. Tre lojtar Inter Miamit. Messi, Martinez, Suarez. Qështu nalet? Qështu nalet, do më thonë, kis penal. Që qështu penal, më thonë, dhe që. Ta na veç e bën reset edhe kryet më abeti. Për 2 sekonda. Messi, Suarez, Martinez. A më në s'po t'jap me shkronja, më shta di. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde të më shpejt. Kuku, subhanallah. Një fi, tre ekipe të Anglisë. Oh, sot lejta. Manchester City, Liverpool, Man United. O, këto e Anglisë! Manchester City, Liverpool, United. Oh, Liga Anglisë. Chelsea, Arsenal, Tottenham, Wolves, asi, Leeds United, plot. Ko. Crystal Palace, Manchester City. Tu menu Amerikë, be. Pa shallan, që ta më lidh me O, Inter në Miami. Amerikë i dje. Që ta më lidh me Inter Miami mu. Inter Miami, Flamengo, jo. Inter Miami, Red Bull Leipzig. Ajde. Ajde. Më thonë, dhe kjo është për ato që janë në live tone, për modat. Thuj moderator të oh, çfarë? Moderator të Amazon Stage. Thuj tre moda. Predator të Hamza Austrisë. Më të lejon gaming play në muzikë. Në 2-2. Në 2-2, ajde. Thuj tre lojtarë të Barcës 2015. Messi, Mascherano, Suarez. Bravo. Edhe pse është Messi, Neymar, Suarez. Se sa ve. Po, u ta vashita. Okej, good job. MSN. 3-2. MSN. 3-2, 3-2, 3-2. Hajde. Thuj tre lojtarë Real Madrid 2015. Ronaldo, Benzema, Bale. Puta lusha. 3-3. E diti, vallahi, hajde. 3-3. Hajde, 6 pikë i parë fiton. Kush? Thuj youtubera që i kanë përmi 100.000. Ta u lëmë të Shqip Gaming Gafi. Shka, ka bëjmë? I hejka. Ah, i ka ik sekunda, tani, mos u intereson, 4 pikë. 4 pikë, 4 pikë, 4 pikë. Tre youtubera që i nimuan Hamza Mapsivis. Alaudin Mustafa, Bruda edhe... Kush është që i Alaudin Mustafa, Bruda, ki, Mr. Gashi, Shqipton Salijaj, që më kanë nimu, më kanë shpërnda videon, sene. Ka, u ka dash pak me menu edhe e fiton lojën, po s'ki dit, çka me bo, sekundet janë shpejta. Thuj tre kupat e Messit më të mira. Ballon d'Or, Copa America edhe World Cup. Bravo. Për një u kom... 5, 4 sekunda. Ballon d'Or, kjo Copa America s'mu se t'ke. Që Champions League, më rritë. Hajde. Po, ne. 5-3, po. Mi kom thonë që janë 5-4, 5-4, hajde. Po, 5 4, do të thonë Hamza match point. 5-3, jena budall. 5-3. Po. 5-4. Ajde. Sa kati ka shtëpia këshis? Oh, Që të këshi? Këtu, aty, aty. Që të këshi? Ah, Ku e di ti për ah, kamera? ah, E që e di, ue, zi, ama Ah, presioni e ban vetëm. Që presioni ti Hajde. Thuj tre fëmijët e Leo Messit. Thiago Messi. Aty që jam fufula. Shtare të veti ti? Se presioni e ban vetëm. Thiago Messi, ajo që se di. Dhe se thuj Thiago Messi, ti më shpërëm është Thiago. Se di ajtë më fe. Njefi klubet e Ronaldo që ka konë. Al Nassr Juventus Real. Bravo. Gjosh, kampione! Edhe më thonë dhe këtu Uvejzi nuk ka pranu me bo outro. Okej, më falni pse është gjame aty, kështu që ma bëni Allah, po thash ta përfundoj shpejt këtë video, ku sahati 8 e gjysë. Uvejzi nuk ka pranu me bo, oh, sa u qupi gjumi, nuk ka pranu me bo outro në video, për arsye se e kum fitu, ke shumë më shpejt e që ke challenge, shka me bo, challenge-in e kalu më fitoj, ama këtu e knockoutova, kështu që GG 6-3 më të këtë po, vazhdojna përpara. Kështu që më ftohë më lejtë që ka që këtë sa i përket kësaj video, shpresojmë që të ketë pëlqyer kjo video. Faleminderit që keni këshirë challenge-in deri në fund, dhe shihemi në videon tjetër. Peace out.